Falënderit kryetar, nderuar kryeministër, kabinet qeveritar, nderuar kolegë deputet, media, shtetar nderuar. Sot shpresova që kabineti qeveritar do të elaboroj në detaje projekt bugjetin, por paska orë si gjithmonë praktik me akuzu dhe me e lavdru punën e vetë. Që është e vërteta, gjithçka është, por bugjet zhvillimor nuk është, sepse vetë kategoria e parë e strukturës bugjetore ku 24.9% është në subvencione, do thotë këtu nuk ka zhvillim, këtu ka ndihma sociale, këtu ka mbijetes ekonomike, jo por sociale për kategoritë të cilat realisht edhe i meritojnë, por fatkeqësisht do duhet ta meritonin zhvillimin ekonomik dhe investimet kapitale, vendet e reja të punës, mosikjen e qytetarëve, mosikjen e profesionistëve dhe ky buxhet vetëm se do të vazhdoj largimin e trive. Por pa elaboruar shumë buxhetin, po i kthehem fjalëve të fundit kabinetit qeveritar që i ndëgjova për çmimin e grurit dhe për pagën minimale. U lavdruan për pagën minimale të cilën e kanë arrit me miratu me strukturat më kriminale të mundshme dhe terroriste, me Radoj Qiqin dhe i kanë lënë jashtë kategoritë të dalura nga lufta. Pikrisht ky ministër dhe ky kabinet qeveritar, tashmë kjo është e njohur publikisht, po njeva dhe çmimin e bezës së grurit. Ju lutem kryeministër, tregon, nëse është kështu si tha ministri, si çmimi i grurit në bezë është që nga pandemia deri me sot i pandryshueshëm 0.21 cent, si ka mundësi që ju gjatë mandatit tuaj në 2022 gjatë pandemisë keni blerë çmimin e grurit 48 cent minimalisht me siglën sekret shtetëror? Pra, ju lutem, tregom, a është 21 cent, a është 28 cent çmimi i grurit? Dhe nëse po, është beza kështu, pse atëherë blejt 28 cent çmimin e grurit, dhe i cili kur nuk e në Kosovë, asë në sasi, asë në cilësi, dhe nuk e dim asë sot si ko përfundu kjo aferë? Besoj, kryeministër, duhet në adhjep një sharem spokët për çmimin, se për sasin dhe cilësin, tash më dije dërgonë e tjera po miren me këtë punë. Pro, se një shmimi i grurit që e keni blejat herë dhe sot pe bleni, apo kryeministër, pse nuk erdhën rezervat asë 2023, asë 2024, se ke blej asë 1 kg grur, i ke parapon bugjet dhe e lavdru tash një vit kër e ke pru bugjetin që e ke dyfishu bugjetin e rezervat të trore. Pse se ke blej asë 1 kg? Pse s'ka orë voj, kryeministër? Pse s'ka orë sinqeri, kryeministër? Pse kryeministër rezerva shtetërore nuk të kanë orë dhas një dhe sot nuk në raportove dhe nuk e përmene e kinë linë bugjetore për vitin 2025? Kryeministër fole për energjin, nuk do të dëshiroj atë ndëgjoj duke folur ju për energjin, sepse ke argju mbi 10 miliardi euro mjetë, minimalisht 10 miliardi euro për subvencionin dhe mështetit strukturave ma ju profesionale dhe kesh me thonë deri tek strukturat korruptive që të rrethojnë. Kanë dalur dhe vazhdojnë të dalin rrjedhje paras për energji, kryeministër, në dy linja. Një, e ke ngrit çmimi 120% dhe dy, i e kthy përsëri me buxhet konsoliduar shtetit i ke subvencionu. Kryeministër, kjo nuk është zhvillim ekonomik. As 1 megavat orë energji elektrike për 4 vite rresht nuk e ke rrit kapacitetin prodhues. Ke harxhu afër miliardi me nëse shtim edhe ato tjera që i ke pagu për verin dhe pjesën tjetër. Kryeministër, këto janë shifra reale që i ti ki shkru me dhe i din. Dhe një ditë është mirë me në raportu. Kryeministër, sot nuk e dëgjova asë një fjallë. Gjysa qytetarëve të Prishtines nuk kanë ujtë pjes nga Badovci i helmuar dhe ju sot nuk e këni para pas një cent. Kryeministër, je përgjegjës juridik me ligjin për ujrat, je u hetë si sekretariatit dhe këshidit në tërministrojë për ujra. E ki obligim me raportu minimalisht një në vit dhe kryson sekretariatin. Nuk e kemi pas një reagim tonin për ujrat. Nuk e kemi pas një cent në domë. Nuk e dim ku po furnizohen qytetarët, përveç që e dim po furnizohen të kompanitë që i ke subvencionu dhe në fund jam ke folë borqet 100% dhe sot aferat korruptive të ujtë i heshtë nuk njeva as njëherë me raportu. Me ligjin për ujrat e ki obligim minimalisht njëherë në vit me ardhë dhe ju 4 vjetë mandat s'keni raportu as njëherë si kryesu si këshilin të ministror për ujra. Prandaj, bënu serios dhe hajde folë për realitetin që dhe sot jemi këtu. Folë për bugjetin. Nuk e njim as një projekt kapital që ke planifiku. E thanë disa kolegë pak të në hak.
tha s'ka ndërtu infrastrukturë. Ja, ka marru dhe ju 6 km në park nacional Shorri dhe ka valzu. Kë ministri që theke qeverit e asfaltit, 6 km e shtojnë park nacional dhe e këni po tonë të valzu. Dhe ju thëmë me përgjithësit plotë që ku është, nështë ashtë i kanë tregu këtina, e ka shke ligjën puro, sepse në park nacional nuk u zëmë e prek dore njeriut pa vlerësim strategjik midjesor, pa ligjë, pa e trajtu, këj s'ka vlerësim strategjik midjesor për parku nacional, këj e ka shke ligjën, dhe valzaj këtë duke shke ligjën, edhe pse qytetarët e meritojnë rrugën. Pro, shkeljet e tila flagrante, kryeministër, nuk të kanë hije dhe nuk të duhemi po, sepse e shembulli keq në këtë relacion. Po kur i kujtojmë dhe shkeljet kushtetute gjatë këtij mandati, kur i kujtojmë dhe veprime të tjera, domosdoshmërisht që ligjin e dokët asgjë me shkel ligjin e parkut nacional dhe me shkel gjitha parimet dhe etikat. Përkundrazi në atë ligj, kryeministër, ka dhe shkelje të tjera, sepse i njëti digaster ministrori yti edhe ka projektu, edhe ka ndërtu, edhe ka financu, edhe ka dhënë vetit leje, edhe ka pranu punë, bashkë me ty. Pra, kryeministër, këtu janë shkeljet mëdha. Kryeministër, nuk e ka këtu, këna diskutu, e ke nis rrugën për të tu, ja çdo norme juridike dhe kushtetuse, e ke nda mjetë me, këtu e kanë vëtu deputet të tuj, me nda mjetët e bugjetit me shku një organizate publike të një shtetit tjetër të Maqedonisë, me ndërtu, me projektu, me hartu projektin e tunelit, të cilën kryeministër ashti sot nuk e din ku fillon tuneli dhe ku mbaron tuneli, por e din që mjetët kanë me shku në Maqedoni një herë, pastaj kthehen rikoshet prap të kalkulimit të tua. Pra, këto janë shkeljet mëdha, të cilat po të përcjellin dhe fatkeqësisht nuk po ndëgjojmë asnjë herë llogaridhënien as atë pjesën tonë etike, apo dhe vërtet tu kanë përzi numrat shumë, që dhe matematika nuk po del, sepse për ndryshe do të duhej të reflektoj edhe falje mbi bazën realit projekteve, na thush, cilat projekte kapitale i ke para po në mandatin e arshëm? Cilat i ke para po? Merë në ministrinë që cilën unë vëlloj nga komisioni 1.6% e ka bugjetin Ministria Tregtisë dhe Industrisë, ndërsa zhvillimit ekonomik e ka 2.3%. Zhvillim ekonomik, ekonomie vendit me 2.3 bugjet, i harroj ministri, faktikisht edhe kryeministri i ndërmarrjes publike, e harroj që këtu, para një viti, këni miratu 20 milion euro për trep që nëmi ndërtu kapacitetet e reja prodhuse për fletacionin. Hala se ke nisë, i ke haxhu parën, paga dhe me ditje, as një cent në trep në investime kapitale, as një cent në kek nuk i ke bon. Tu ka nalë dhe pris lopota disa herë dhe dita pa të kushton për pa të binë bloqet 1.5 dhe 5 milion euro energji dhe këtu po importon. Sot Kosova është këthy në importus të energjis që s'ka qenë. E ndëgjova kryeministin tha e këna ullë konsumin. Qysh ka mundësi me thonë kryeministin këna ullë konsumin kur realiteti dhe faktet flasin ndryshe. Kë ble pa isi eficiente për me rritë importin e kompanive të gjushme e praktikisht e ke rritë konsumin, nuk e ke zvoglu konsumin. Nuk ka shifër logike reale që sot Kosova shpenzon më pak energji. Pra, që shë zvogluve konsumin. Pra, në këtë relacion, kryeministër, ndëgju shumë gjona që nuk janë kërkon as ekonomikisht, as politikisht, e as në aspektin etik, as në aspektin etik përveç populizmit dhe retorikës që ka fillu. U thanë këtu e në shqit fabrika, cëllën fabrike ndërtu t'jo, qëfar fabrike bënë t'jo, sa investu t'jo, qëka bënë me sektorin e bujqis, 25.000 hektar të buke i ka sot në regjisa të akypëja, qëka ke bënë me t'o, që 4 vjetë jenë pushtet, qëka ke bënë me sektorin e bujqis përveç subvencioneve të meritushme, qëka ke bënë me pronën publike, vazhdo në akypëja me shqit me të njëtin trend, bili edhe ma të zi se sa qka qenë qeverit e kalume. Vazhdojnë me shitë dhe prunat në porqe nacionale, kryeministër, kena diskutuar në komision, dhe ke vendosë struktura atje krejtësisht politike dhe të dëgjushme nda jush. Prandaj reflektosë sepse vendi nuk ta ka borqë me katandisë kështu ekonomikisht se politikisht përshirëm që ke bënë.